presojmë në një, në një, në një, në një përkrahje edhe më të madhe, a do të fitojmë edhe a do të festojmë bashkë me bashkëvendasit e mi të Sarajt me të 16-tin, apo do të thonë javën, mas dy javës, si kur e para shef ligjit, është çështje irrelevante.